Një mbrëmje veçantë festive në prag të Krishtlindjes dhe atmosferës së vitit të ri erdhi në sheshin përpara bashkisë Shkodër nga fëmijët e qendrës kulturore Kujti Malia. Ato solën interpretime të këngëve më të mira ndër vite si dhe të festivalit të fundit të fëmijëve, shoqëruar me materiale humoristike dhe kartolina urimi, sepse vetë të vegjëlit i kanë të qarta kërkesat e tyre që nuk kanë nguruar t'i bëjnë publike. Shoku e shoqja janë pasuri. Le t'i bajmë afër vetes. Viti me ata pranë, kaloni bar e i bukur. Le të mendojmë t'ja bëjmë realitet një lule më shumë në lulishtet e qytetit tonë. O baba gjysht, të lutem, sa më shumë pushime të gjata e të këndshme. Uroj një vit ku të shoh sa më shumë nëna, vajza, shoqe e motra të pakish drejtuara. Drejtuesit e qendrës kulturore të fëmijëve që çdo vit punojnë me pasion për të sjellë këtë koncert tradicional që vjen si kartolinë mbylljes së vitit, thonë se gjithmonë kënaqësi të punosh me këtë grup mosh. Është një traditë tepër e gjatë e këtij aktiviteti. Është punu fort për me bëa më të mirë në mënyrë që të gjithë të kënaqen. Sot fëmijët pas aktivitetit tashmë janë duke marrë edhe lojnat e tyre, fëmijët e dallum të qytetit, edhe lumturia vazhdon pavarësisht se aktiviteti u përmbyll. Një aktivitet besoj goxha i mirë, me elemente të mirë, me këngë shumë për zgjavuna, jena mundu për me zgjavë këngë të dashtuna, si nga këngët nërvite, por gjithashtu edhe këngë më të mirë të festivalit fundit, me materiale humoristike e me të ndryshme. Besoj që është një aktivitet i arritur. Fëmijët janë shpirti i festës dhe pa diskutim kjo mbrëmje mbetet ndër më të veçantat për ta dhe bashkëmoshatarët që i ndoqën nga afër.